Ashtu si që keni ndjekur edhe nga fleshi ynë informativ, do të flasim për horrorin e Mallakastrës. Me mua në studio janë bashkëshorti i sëndjerës Drita Saliaj, e cila mbushte 51 vjeç me datën 4 mars të këtij viti, ndërkohë që tragjedia ka ndodhur me datën 5 janar rreth orës 24 të mbrëmjes deri në orën 03 të mëngjesit, ku 3 të rinj, 2 16 vjeçar dhe 1 26 vjeçar e kanë torturuar, e kanë përdhunuar dhe më pas trupin e saj e kanë hedhur në rezervuarin numër 1, 7 kilometra larg fshatit ku ka ndodhur e gjithë tragjedia. Për herë të parë në mënyrë ekskluzive, mbas gjithë detajeve që kanë dalë nga hetimi paraprakit deri këtyre 10 ditëve mbas tragjedisë, flet bashkëshorti dhe djali drejt për së drejti në studion e emisionit Me zemër të hapur për të gjitha detajet që kanë dhënë mediat, që nga se çfarë kërkonin 3 të rinj në shtëpinë e zonjës Drita, a ka pasur hashash në shtëpinë e tyre apo jo, a shiste zonja Drita hashash, ndërkohë do të flasim se si janë ndier ata pa mbushur ende 48 orë nga lajmi i përdhunimit dhe për herë të parë, ndoshta edhe për herë të fundit, sepse janë të lodhur sidomos nga nxitimi i portaleve dhe i mediave, teksa kanë folur për këtë tragjedi në familjen e tyre. Ndjekim fillimisht materialin se çfarë ka ndodhur me 5 janar dhe rikthehemi drejt për së drejti në këtë studio. Ngjarje makabre tronditi fshatin Gjebreta Mallakastrës më 5 janar të këtij viti. Nipi shkon në shtëpinë e nusës së xhaxhait me 2 shokët dhe vret në mënyrë çnjerëzore kunatën 52 vjeçare Drita Saliaj. Në një rrëfim të pazakontë, bashkëshorti të ndjerës së bashku me djalin 24 vjeçar do të ndajnë detaje dhe momente prekse të kësaj ngjarje. Familjarët kanë rrëfyer se pak momente para vrasjes, viktima ka shërbyer kafe të rinjve, por të tjera dëshmi bëjnë me dije se konflikti ka nisur për pazare droge. E ndërsa të tjera rrëfime thonë se të rinjt kanë shkuar me qëllim për të grabitur të ardhurat që viktima kishte mbledhur nga shitja e baktive. Edhe më trondit se kjo ngjarje do të bëhet pas provave të tjera që prokuroria ka arritur të zbulojë nga ekspertiza viktimës. Mësohet se e ndjera Drita Saliaj është përdhunuar nga 26 vjeçari Erviz Zotaj dhe më pas 3 të rinjt e kanë hedhur në rezervuar, trupi së cilës është gjetur një ditë më pas. Për këtë ngjarje të trisht është folur shumë gjatë këtyre ditëve, por të tjera detaje rreth raporteve familjare të së ndjerës me autorët e krimit, me bashkëshortin dhe të afër, do t'i zbulojnë në një rrëfim rënqethës në studion e emisionit Me zemër të hapur. Këtë mëngjes, bashkëshorti viktimës, Hajir Saliaj, së bashku me djalin Miklovan, kanë marrë rrugën nga Mallakastra për në Tiranë, ku do të rrëfejnë përballë autores së emisionit e Vis Ahmeti, detaje të dhimbshme të kësaj ngjarje. Ndiqni historinë. Sipas familjarëve të cilët i kam të ftuar në këtë studio, shumë të pavërteta ka kjo histori. Të gjitha drejtijet e kësaj historie do t'i hedhim sot nëpërmjet rrëfimit të drejt për drejt, ndoshta për herë të parë në një studio televizive, të vetë familjarëve të Drita Saliajt, për të hedhur dritë ndoshta mbi të pavërtetat që media deri në këto momente ka shfaqur për këtë 51 vjeçare, e cila i bënte 51 vitet e saj me datën 4 mars. Kush është e vërteta e 3 të rinjve? Çfarë lidhje kishin ato me këtë familje që nga këtu fillon e pavërteta e njërit prej 16 vjeçarve, i cili nuk ishte nipi i bashkëshortit, po ishte djali i djalit të xhaxhait të bashkëshortit të viktimës. Për këto dhe shumë detaje të tjera, miqtë e mia, kanë pasur pazare droge, a shiste Drita, a ka gjetur policia hashash në shtëpinë e Dritës, përse ishin 3 të rinj të ftuar në shtëpinë e Dritës, pse i hapi ajo dyert e shtëpisë, fillimisht duke i dhënë bukë dhe më pas kafe, dhe çfarë ka ndodhur më pas, pse këto 3 të rinj, 2 16 vjeçar dhe 1 26 vjeçar, e kanë torturuar, e kanë lidhur, e kanë përdhunuar dhe më pas e kanë hedhur në rezervuar. Është shumë e vështirë, më kuptoni, ky emision edhe për familjarët, sidomos për bashkëshortin dhe për djalin. Me mua në studio Hajir dhe Miklovan Saliaj, përshëndetje, mirë se erdhët. Ngushëllimet e mia të drejt për drejta të stafit të gjithë televizionit News 24 dhe të redaksisë emisionit Me zemër të hapur. Është një nga historitë shumë të vështira.
E them ndoshta me të gjitha historitë e ngjashme me atë të nënës dhe të bashkëshortes tuaj, zoti Ahir, është shumë e vështirë, por unë ju falenderoj sepse kemi përzgjedhur një ditë si kjo e sotmja, ka mbaruar gjithë rituali mortor i të afërmës tuaj, familjares tuaj, dhe duke respektuar traditën e shqiptarit, ditën e parë që ju mundet të vini dhe të udhtonit në Tiranë, e keni respektuar, keni mbritur, por për herë të parë do të jepni ndoshta disa detaje që me sa duket media ka qenë o e pavëmendshme ose ka abuzuar me këto detaje të cilat rëndojnë bisupet e familjes tuaj. Mirë, do flasim vetëm pas pak me ju, me mua në studio avokati zotin Due Pietra. Përshëndetje avokat, mirë se erdhe në këtë studio. Ju vini pikërisht nga shoqata antikorrupsion dhe detektive privat. Faleminderit që je me mua ditën e sotme. Si gjithmonë psikologja jon Angela Peza. Përshëndetje Dasho, mirë se erdhe. Dhe përballë jush avokate opinioniste Kesi Kosta. Përshëndetje Kesi, mirë se erdhe. Atëherë, zoti Ahir, le të flasim pak për momentin e parë që ju keni marrë lajmin e asaj çfarë kishte ndodhur. Si ju dha lajmin dhe nga kush e morët këtë lajm? Telefonoj siç e merja njëherë në 2 ditë apo njëherë në ditë. Telefonoj ditën e parë dhe nuk e gjej telefonin të mbyllur. Me datën 5. Dilte telefoni mbyllur. Po. Aty telefonoj dhe prap mbas dite në darkë, prap marr djalin e vogël, Miklovanin që është këtu, dhe i them, ke folur me mamin, më thot që nuk më del telefoni mbyllur. Momentin. Prap dhe në mëngjes, kur çohem, e provoj prap telefonin, prap i mbyllur. Po me që ishte edhe koha e keqe, furtun, thash do jetë fikur për bateri, se ka vënë re dhe do jetë fikur për bateri, mos jam kputur dhe telat, se në fshat jemi. Dhe nga ora 8 e mëngjesit, më merr djali Miklovani dhe më thot, më merr Xhaxhilazja dhe më ka thënë tekstualisht, nisuni, merr dhe babin dhe nisuni me njëherë se ka shkuar në orën 2:30 të natës me policinë dhe dera është mbyllur dhe është folur dhe nuk gjendet drita brenda. Nuk dëgjon njeri. Atëre shkoj për avion aty, si që ishte dhe furtun, nuk nisen avionat paradite, gjendet një avion në orën 3 pa inqerek. Nisem në orën 3 pa inqerek, me pres biletën direkt, mbrim në Athinë, zbres aty hipi teatrit dhe kur zbres në një rinas në Tiranë, më merë një nipi djali motrës, madhe. Më thot që u gjendë viktima dhe u gjendë e hedhur në poset në rezervuarit lartë. Dhe ndodhemi në morg. I them që unë nisa me herë me autobusin e fjerit, i them të paktën pa ardhur unë aty mos të niset asnjë lloj procedure. Trupi për në fshat. Shkoj dhe e gjej aty në morg. Më lanë brenda, po më thanë në trupi mos se prek, se mund t'i bjeri moragji, vetëm e pash nga fytyra është. Dhe djalit u thonë se djemë t'ishi në patër dhe u them gjatë gjithë ditës kam komunikuar shumë herë, duke dhe në kurajo, se këta unë nisën në rreth orës 10 nga patra dhe mbritën në 3. Kurse unë shkova, u thuajnë se në 6 mbritën në Tiranë, u thuajnë në shkova në morg shpejt dhe bashkë me trupin e ndjerës shkuam në fshat. Ju dhanë detaje, zoti Ahir, se çfarë kishte ndodhur realisht, policia dhe vllai juaj ishte në shtëpinë tuaj dhe dera ishte e mbyllur dhe drita nuk përgjigje. Më pas, policia ka tentuar së bashku me vllain të hyjnë brenda. Kanë parë, çfarë kanë parë aty momentin që kanë hyrë? Në mëngjes, pasi kanë vajtur, kanë arrestuar se nipi djali Xhaxhajtime është dorëzuar i pari, e kanë dorëzuar të parin si mbastenivet, kanë vajtur, kanë arrestuar atë teatrin në Çrril. Pra në qoftë se nuk do ishte rrëfyer i afërmi juaj, një 16 vjeçar, apo jo djalit të Xhaxhajt, sepse vazhdimisht në media gjithë këto ditë është nipi juaj, djali vllait tuaj, por nuk është e vërtetë. Djali Xhaxhajt. Po, ai ka rrëfyer vetë i pari në polici, e kanë detyruar të afërm, si ka qenë? Kështu sipas të thënave, se unë sipas të thënave, ai ka qenë në një atje ku është nip,
në atë fshat, se ka niku dhe jema para vitit të ri, dhe kanë shkuar atje dhe që andej ka ardhur dhe kanë bërë krimin aty. Pra, ai është transferuar së bashku me tjomën në një tjetër fshat. Dhe nga i fshat ka ardhur në fshatin tuaj. Por ju, me sa dijeni kam unë, sipas të dhënave tuaja, ju me familjen e këtij djalit, 16 vjeçarit kushuririt tuaj, vetëm një mur ju ndan. Por ai kishte ditë që ishte larguar së bashku me tjomën. Sa kohë kishte që ishte larguar? Para vitit të ri. Para vitit të ri. Sakt nuk e di se çfarë date, po para vitit të ri. Në rregull. Dhe ai ka rrëfyer, sepse në qoftë se nuk do kishte rrëfyer pra ky 16 vjeçar, kushuriri juaj, ju nuk të mësoni dot kurse. Nuk e di, ndofta mund t'i dhenë dhe në një informacion aty nga gjithë tonë, ta në njëri tjetër se thonë si kur kanë dëgjuar për kafshët, nga kafshët të ashtu që... Pra, ka pasur ndofta mund të dhenë. Zhurmë të kafshëve, duke sepse kafsha e ndjen se çfarë po ndodh në shtëpi. Pangren. Ishin të pangrëna kafshët. Sepse drita merrej ndjera me... Po, aty afër, lëviste, siç duket, si kanë parë që nuk lëviz njeri. Nuk lëviz njeri. Megjithatë, vllai juaj ka qenë së bashku me policinë në momentin e parë që kanë hyrë brenda. Çfarë kanë parë? Vllai ka shkuar si shtash në orën 2:30 të natës me policinë lartë. Aty pasi kanë trokitur nder, kanë thirrur, nuk e dëgjuar zera. Policia ka bërë detyrën e saj duke falenderoj në gjithë zemrën në këtë studio që gjetën trupin e ndjerës. Edhe në mëngjes kanë ardhur, janë kthyer, pasi kanë arrestuar atë në Çrril, kanë ardhur aty tek shtëpia. Edhe aty pastaj kanë dhënë urdhër prokuroria të shyhet dera. E kanë shyer derën, kanë hyrë fillimisht ekspert aty. Pastaj ka hyrë vllai, pastaj kanë lejuar vllain që të futej brenda, kanë gjetë që u ka bërë kafe. Kanë gjetë dhe godat e rakis, një gode kanë gjetë të thyer. Një të thyer, një të thyer, pasi siç duket janë përleshur. Kanë gjetë çdo gjë të përmbysur. Absolutisht të gjitha të përmbysura. Dhe të hapur në detaja rroba, tesha, që ishin, rroba fletje, divan. Sa gota janë gjetur? 2 filxhan janë gjetur. 2 filxhan? 2 filxhana kafeje? Po. Dhe gota rakie sa? Po, dhe gota rakie dhe shpirë shumë duhan. Është pirë shumë duhan, po? Shpirë shumë duhan aty. Edhe gotat e rakis 2? Po. A2, A3, si mbas vllajt këto dhe i kanë marrë ata shenjat. Është e vërtet që janë gjetur edhe pjata që i ka dhënë ndoshta edhe për të ngrënë fillimisht e ndjera? Çfarë tregohet? Çfarë thuhet? Pjatë janë gjetur, po se është ngrënë tash nuk e di. Sasia e pjatave gjithmonë kemi 2 filxhan kafeje dhe 2 goda rakie. Këto janë gjetur këto, po se. Po, dhe gjithçka përmbys. Pra, çfarë të kupton, të mendosh që kanë hyrë për të vjedhur? Për të vjedhur, po. Mirë, se do t'i rikthehemi këtij detajit. Ka qenë vllai juaj i shoqëruar edhe nga eksperti, hetuesi, përfaqësuesi prokurorisë, oficeri policisë gjyqësore, edhe gjithë policia aty. Tjetër, në një gjë që ju ka bërë përshtypje, gjithçka e kthyer përmbys, një gotë e thyer që duket që ka pasur përleshje, tjetër gjë. Dhe lart në tavan kanë hyrë. Po, edhe pjesën e tavanit janë disa pamje, po. Kanë hequr atë që kishim diçka që hynim lart, jo për. Po aty në tavan çfarë është gjetur? Asnjë gjë, se absolutisht s'ka pas gjë aty. Absolutisht nuk ka pasur asgjë. Nuk ka pas asnjë gjë lart. Pra, nëpër media ditët e fundit që nga momenti i dhënies së lajmit të kësaj tragjedie horror mund të themi, është thënë fillimisht që është djali i vllajt. Këtu bie poshtë versioni sepse ai është djali i djalit të Xhaxhait. Megjithatë ju e konsideronit nipin tuaj sepse ju ndante vetëm një mur me shtëpinë, por ai së bashku me tjomën ishte larguar në një tjetër fshat përpara vitit të ri. Disa ditë përpara vitit të ri, okej. Është thënë në media që të rinjt kanë shkuar tek drita dhe kanë trokitur, ajo ka servirur, siç e thoni edhe ju, që është gjetur tashmë nga ekspertët, për të ngrënë, i ka shërbyer kafe dhe raki sipas traditës ju keni në Mallakastër. Është kështu apo jo? Po. Dhe pastaj gjithçka ishte përmbys. Pra këta të rinj nuk kanë vajtur, sepse në media flitet shpesh pazare droge.
Drita ka pasur hashash në shtëpi, ju jeni në dieni të këtij fakti? Absolutisht, se unë kam 3 vjetë rresht pa ikur në Greqi për punë. 3 vite që nuk largoheshit nga shtëpia? Po. Absolutisht, meri aty me punë, kishë edhe një mjetë, dhe meshë me punë bujësie, me Dhe hera fundit që u largove, zotja Irpe, që ndata 24-25 nëntor. 1 apo 2 ditë përpara tërmetit të madh të 26 Po, dhe nëntorit. tërmetin ati e... Por ajo që më bën përshtypje këta të rinjt kanë dashur para, thoni ju, sepse ti diçka kishe shitur përpara se të largoheshe. Çfarë kishe shitur dhe kush ishte në dieni të kësaj shitje që ti kishe bërë? Kishe shita gjatë gjallë, shita sa dhenë, një lopë e thera, shita dhe një 3 viqa. Sa ishte totali parave? Rreth 4 milion të vjetra. Rreth 4 milion lekë të vjetra. Dhe me njerë ti depozitove në bankë? Po, së mbaja kur lekë në shtëpi. A ishin në dieni, sepse njëri 16 vjeçari, kushuriri juaj, ju ndante vetëm një mur. Ishin në dieni familja atyre? Po. Që ti ke shitur? Dhe familja gjithon, këtia fshatarit, po, se kishë është edhe një 26 vjeçar dhe një 16 vjeçar tjetër. Me këto 2 familje dhe këta 2 të rinj të tjerë, çfarë njohje kishit ju? Këtë 26 vjeçarin e kisha afer aty fshatare, kisha gjitur me lagjen tonë. Gjitur, 300 metra largë më keni thënë? 300-400 metra, kaq. Edhe ai ishte në dieni të shitjes së këtyre? Po. Se në fshat po thuaj se merret vesh gjithçka. Po, s'pet. Pa ato mendoni separat ishin në shtëpi? Po, patjetër. Madje ju thoni që në komedin ka qenë edhe karta e bankës. Po. Karta nuk ishte ngarë? Bashkë me kartën e identitetit. Jo, unë kartën e kam gjithë në sirtar dollapit, se si kishë hyrë vllai, kunata, pastaj dhe ata njerëzit e afërt, i kishin mbledhë dhe i kishin hedhur. Ata ku kishin gjetur kartën e bankës? Unë me një komone lija unë aty, me një komone, bashkë me kartën e identitetit. Ndjera ka pretenduar deri në momentin e fundit që parat janë në bankë, apo jo? Po. E kuptova. Të shtonë e vërteta që në fillim, që kur ishe në Greqi që të shdashur të udhëtoje, të merja avionin e orës 3, që më the detajet të kësa historie, kur i more vesh disa detaje? Detajet më të rëndësishme, kur i thoni mora vetëm kur erdha në shtëpi. Kur erdha në shtëpi? As në morgë? Që më tha vllai, kurse për që ishte e humbur e mora vesh, që ishte e humbur. Çfarë mendoj gjatë atij udhëtimi nga Greqia drejt Mallakastrës? Çfarë të vinte ndërmend? Mua më vinte ndërmend, thoshja se mos pik synimi i parë imi ishte mos në një helmim ushqimi, edhe ka ndërruar jetë brenda. Domethënë, kur thanë që është zhdukur, nuk gjendet, çfarë mendove? Pse mund ta bënte drita këtë gjë? Jo, në asnjë mënyrë nuk mendova asgjë që ta bënte në një vetvrasje apo në një diçka të pa kurrë, se mendoja se e kisha lënë shumë herë vetëm. Para 11 se kisha lënë shumë herë, kur s'kishim dokumenta e kisha lënë dhe 4-5 muaj vetëm. Po, para 2011, kur ke qenë pa dokumenta në shtetin grek, afati më gjatë ka qenë 4-5 muaj. Para 2001-shit, që pa dokumenta. Sa i lije? 4-5... Edhe 4 muaj, 5 muaj, atëre se rrinim se vinim do. Pas i bera dokumenta 2001-shit, pas ta ish. E mbarë mund telefonatën e fundit që ke bërë me dritën? Telefonata e fundit ka qenë... Jo të ndendua, pas të do pyes edhe djalin. Kur ka qenë? Me 5 janar, rreth çfarë ore ju e telefononi dhe ajo nuk përgjigjej? Kam telefonuar mbas dite, kështu. Se zakonisht mbas dite, pasi ishim të lirë nga punës e ditën, punoja me diçka në motorët e nuk e ndjenja edhe të më merrni në telefon. Dhe i zhurëm dhe mbas dite, pasi shkoja atje kurria dhe në kotë lirë atëre e merja. Çfarë keni biseduar tek telefonata e fundit? Po, te telefonata e fundit kemi biseduar pasi thash që nxora pasaportën e re dhe unë kam dokumentat në Greqi dhe duhet ta regjistroja pasaportën e re, të kaloja, në fjalë ta garantoja pasaportën e re, se ashtu është rregulli edhe i shtetit grek. Dhe i telefonova mbas vitit
të ri, u lafosëm, i thash, mirë jesë, këna moje, se dhe në smundje nuk kishja dyshim, se nuk buante nga si një loj smundje. Dhe i thash, të vi, moje mërzitur, jo, më tha, me qunat folë gjithmonë, nëse fliste e këta e meni dhe vetë, po me qunat flasë është se kam shumë minuta, me qunat flisja shpejt, se benim me ofertat nëshme dhe i thash ka me 1-2 javë punë të rria, po jo rritha vetë më folë me qunat. Kjo ishte ajo biseda e fundit. Mirë, ne do rikthehemi edhe njëherë tek momenti shumë i vështirë i familjes tuaj, sepse janë thënë shumë të pavërteta. Prandaj ju jeni sot me mua në këtë studio për të thënë dhe për të përgënjështruar këto të pavërteta. Ju thoni që shtëpia ishte gjithë përmbys, çfarë të shkon ndërmendje që ato kërkonin vetëm parat e atyre gjëve të gjalla që ju kishit çitur përpara se të largoheshit me datën 24 apo 25 nëntor, vetëm një ditë apo 2 ditë përpara tërmetit të 26 nëntorit. Dhe këta të rinj mendonin se ato para ishin pikërisht në familjen tuaj. Ndërkohë që në media flitet që 3 të rinjt kanë trokitur në derën e dritës sepse kërkonin të blinin hashash. Në shtëpinë tuaj, zote Ajer, ka pasur shiste ndjera? Më vjen keq e bëj këtë pyetje, por duhet bërë sqarimi publik i opinionit tashmë. Absolutisht, ne jemi familje që nuk merremi me gjet tilla kur, dhe të merren dhe opinione ku dohen në policia, të gjitha drejtimet në këtë studio me që jemi lodhur në të dëgjuar dhe nga këto reklama që bën dhe fundi që vi, do të thoshja që janë të pavërteta dhe mos të japin lajme të tjera, po të kenë mundësi. Të mos shfaqen më brenda mundësive lajme të tilla. Në portalet e gjitha ato. Do të thoshja se ne nuk meshim kur me këto gjëra. Mirë, ju thoni që shtëpia juaj ka qenë ngjitur dhe muri ju ndante me djalin e xhexhait, me babain e njërit prej 16 vjeçarëve, kushuririt tuaj. Ai është arrestuar vetëm pak ditë më parë për shpërndarje të lëndëve narkotike, për shitje të asha. Ju ishit në dieni të këtij fakti, të djalit të xhexhait që merrej me këto punë, të babait të 16 vjeçarit? Jo, nuk ishin. Jo, nuk ishe në dieni. Nuk e dija se. Nëse do jepej ai lajm dhe nuk do kishte ndodhur lajmi i familjes tuaj, do ta kishe besuar që edhe djali xhexhait merrej me punë të tilla? E dinit këtë fakt më përpara? Nuk do ta kishe besuar, okej, nuk e beson, nuk e dije, nuk ke qenë në dieni që merrej, po tani që u dha fakti konkret? Nuk e dija se unë shikoja gjithmonë punën time, nuk shikoja se që bëjnë të tjerët, qoftë kushdo, vetëm që dëgjova nga televizori dhe për atë rastin e atij. Mirë. 16 vjeçari tjetër, jo kushuriri juaj, të paktën sipas dosjes së prokurorisë, thuhet që ka hyrë në shtëpinë e dritës për pazare droge, për të bler hashash. Pse mendoni se e ka dhënë këtë version? Ky djalë 16 vjeçar, jo kushuriri juaj, jo? Po, ky është nga një fshat larg neve. I ka dhënë ndofta për të shpëtuar. Përse teatr. Për të shpëtuar. Për të shpëtuar dhe për të... Dhe kur kërkohej hashash, thoni ju s'kishte pse e gjithë shtëpia të ishte përmbys. Po, diçka është kërkuar. Nëse ishte për hashash, nuk do përmbys, se do dilte nëse do shitesh nga familja ime, nga e ndjera gruaja ime, hashash do dilte dhe aty do gjendesh dhe do gjendesh dhe lek, do gjendesh dhe hashash. Mirë, do më thuash pak pse ja ka hapur drita e ndjera dera? Unë them se besoj se ajo nuk e hapte derën kur natën. Dhe jam i bindur që ai nipi im do ketë shkuar pa u errur në familjen time. Pra ju thoni që nuk kanë hyrë nga dera, nuk ka qenë drita ajo që ja ka hapur derën? Jo, unë besoj dhe jam i bindur se do ketë hyrë pa u errur. Nipi i pari, them. I pari, pra, kushuriri juaj, djali xhexhait ka hyrë në shtëpinë tuaj pa u errur. Dhe më pas kanë ardhur këta personat e tjerë? Po, më pas kanë ardhur personat e tjerë, kanë hyrë nga porta më e afërt, nga porta ndej nga bënin komunikim
këta kushërinj. Me kushërinj, me familjen e tij ju kishit një portë që bënit komunikimin, duke qenë se ju ndante një mur. Portën kryesore e kam nga krau tjetër dhe kam nga 2 kratë që dilja dhe hynja. Vinte shpesh ky 16 vjeçar në shtëpinë tuaj? Vini të 2 vëllezër. Të 2 vëllezërit vinin? Po, vinin, tërkohën, vinin. Vinin, rinin me orë të tëra tek drita? Rinin aty, se unë largoshja në punë, shkoja punoja. Dhe ti thua që ka hyrë përpara se sherrur? Unë jam I bindur se ka hyrë më përpara, se në atë orë nuk hapej absolutisht. Po, avokat. Versioni I është mëse I saktë, sepse po të kishin hyrë forcërisht, ai s'do I bënte kafe. Pra çka tregon? Jo, është vërtet, po pse ka hyrë, domethënë, mbasi e sherrur, paktën sipas dëshmive dhe dosjes së prokurorisë, dëshmive të treve avokat. Sot po hedhim dera është hap vetë me dëshirën e palëve. Po. Sepse nuk mund t'i afrosh kafe, patjetër. Sepse do të kishi pas nga tres. Por unë doja t'i bëj një 2 pyetje dikën për argumentet ma vonë. Po, I lëm këto 2 pyetje të mbajnë në shënim avokat, sepse është momenti që ne duhet të dalim, me kam taksative të dalë në një hapësirë të shkurtër publicitare dhe rikthehemi me shumë detaje të tjera të pathëna të kësaj historie, sipas versionit të familjarëve që bien ndesh me prenoncimet e para që kanë dhënë në prokurori 3 të rinj, 2 16 vjeçar dhe një 26 vjeçar. Do të dalim edhe tek pjesa më e vështirë e gjithë kësaj historie, se si janë ndjer familjarët e 51 vjeçares, e cila I mbushte me datën 4 mars të këtij viti 51 vitet, është më pak se 48 orë, lajmi I përdhunimit të saj gjithmonë sipas ekspertizës mjeko-ligjore. Ky është edhe momenti I vështirë për gjithë ne në këtë studio, do ndjekim hapësirën publicitare dhe do rikthehemi më njëherë.